Gjukate e posaqme për korupcionin dhe krimin e organizuar ka marrë vendim për të pandehurit e incineratorit të fjerit. Për ish ministrin e mjedisit, Lefter Koga është vendosur dënimi me 10 vite burg, por me gjukim të shkurtuar, a i du të vuaj 6.8 vite burg, Koka u shpat fajtor për të treja akuzat, shpërdorimi e tyres, korupcion pasiv i funksionarve të lartë shteteror o të zgjedrove vendor dhe pastrimi produkteve të veprës penale ose veprimtaris kriminale dërsa gjukata i jo oqit të drejten për funksione publike për 5 vjetë. Dërsa për ishtë deputetin socialista Alqib u vendos dënimi me 4 vite 8 muaj, ishtë sekretari i përgjithë shëm Alqib u shpalli pa për akuzën shpërdorim dhe të funksionarit, por rikualifikohet vepra në shpërdorim dhe të në punësit. Me gjithë se në kërkim për Klodian Zoton, aksionerin kryesor të koncesionarit të fjerit, u vendosë dënimi me 12 vite e burg, për shka këtë pranimi të gjukimit të shkurtuar, përfundimisht, prokuroria kërkon që të dënod me 6 vite e 8 muaj burg, ndërko Loran Dusha, administrator incineratorit të firit, u shpalli pa fajshëm për korupcion aktiv, por fajtor për pas parash dhe dënod në 7 vite e burg, që në aplikimin e gjukimit të shkurtuar zbret në 4 vite e 8 muaj, Antari Komisionit të dhënjës e koncesionit Florian Muqaj u dënua me 3 vite burk, me gjukim të shkurtuar shkonë në 2 vite, A është liruar nga burgu pas i kam paruar dënimi. Gjithashtu antari komisionit të dhënjës së koncesionit e rion Murataj u dënua me tre vite burg, përfundimisht do të vuaj dy vite.